Kreu i Budos Lulzim Basha ka bërë publik skenarin që sipas tij Rama, Xhafa dhe Arta Marku përdorën brenda 24 orëve për manipulimin e hetimit të audiopurgjimit, ku PD-ja pretendon se vëllai Fatmir Xhafa vijoi aktivitetin kriminal të trafikut të drogës. Së treti prokuroria Rama, Xhafa e Marku vurin dispozicion të Agron Xhafës në mes të natës. Prokurorët e prokurorisë Tiranës, të cilët natyrisht nuk guxuan të zbatonin ligjin, nuk guxuan të kërkonin asnjë provë që zëri i regjistruar si kampion eksperimental është apo jo i Agron Xhafaj. Prapë, brenda 24 orëve, prokurori vendosi të kryejë një veprim tjetër hetimor që ishte vendimi për ekspertizën. Prokurori vendosi të caktoi ekspertin. Prokurori vendos pranoi mostrat e zërit të marra në kushte deri më sot panjohura. Prokurori vendosi brenda 24 orëve transferimin e çështjes për në prokurorinë e krimeve të rënda. Se Edi Rama dhe Fatmir Xhafaj, me ndihmën e Arta Markut dhe Donika Prelës, kam paracaktuar rezultatin final të hetimit. Si që ka urdhëruar dhe si që ka paralajmëruar që 24 orëshin e parë të publikimit të videopërgjimit, vetë Edi Rama, ky audiopërgjim është urdhëruar të shpallet jo autentik, por kësaj radhe me vull të njom e të thatë të prokurorisë Rama Xhafaj Marku. Zëri Agron Xhafajt do të dalë zëri i Arta Markut. Trafiku i drogës do të konsiderohet eksport bananësh ose portokallësh. Trafikanti Agron Xhafaj do të shpallet aktor dhe më pas qytetar nderi. Dhe Fatmir Xhafaj do të kurorëzohet si minister kampion në luftën kundër drogës.